Arthyesin këtë vit do të shihoni edhe në çadrën e cirkut kombëtar. Kalendari artistik i 2017-s premton më shumë fabula. Kemi filluar fuqishëm përgatitjet për projektin e parë të këtij viti, që titullohet Arthyesi, një fabulë e njohur botërisht, por veçanta është, domethënë, përshtatja dhe adaptimi e saj në arenën e cirkut, domethënë nëpërmjet shfrytëzimit të elementëve akrobatik, edhe larmisë të pafund që profilet e cirkut japin, projekti Milingonat. Edhe ky është një projekt me fabul, sepse praktika më ka treguar që fabulat funksionojnë dhe janë shumë të dashur dhe të afërta publikun. Pra neve numrat akrobatik, realizimet i mveshim me fabul, me personazhe dhe del shumë interesante. Këtë vit sipas dëmit, një pjesë e rëndësishme e aktivitetit të artistëve do të jetë edhe në rrethe, pasi cirku do duhet të sillet si kombëtar, pas disa vitesh vetëm si çadra artistike e kryeqytetit. Cirku e ka problem kondicionimin e arenës. Ngroje ftojen, ne kishim edhe ngrojen, po ngricat na bën shumë dëm, kishim vetëm ngrojen, tani s'kemi as ngrojen. Korriku dhe gusht janë pa përballueshëm në çadër. Pikërisht në për këtë arsye, me që dhe publiku në këtë sezon ndodhet për te salave, ndodhet në për vende malore, në bregdet e tjera, edhe ne tentojmë që ta nxjerrim cirkut domethënë jashtë arenës, jashtë Tiranës. Një çadër më e mirë do të thotë më shumë të ardhurë dhe më shumë shfaqje, por e pamundur në një kohë kur nga biletat e shitura nuk premtohet shumë. Nga të ardhurat nga biletat ne jemi munduar të shtojmë, por realisht i kemi çmimet shumë të ulta, nga më të ultat në Republikë. Ne kemi 50 lekë të rinj për fëmijë biletën dhe 100 lekë për të rritur. Ne kemi dhënë shumë shfaqje që të mbledhim ato të ardhura. Po do ishte mirë që këto biletat ishin pak më të larta, për barazuar vlerën reale të një shfaqje, harxhimet që bëhen për një shfaqje, për kostume, për vegla, për bazë materiale, për elementin muzikor. Ne mirëpresim çdo bashkëpunim me çfarëdo lloj subjekti, në çfarëdo lloj ambienti. Në këto kushte gjithsesi, Dumi, një artist që ka mbërritur në këtë çadër dekada më parë, kur ende ishte fëmijë, thotë se nuk do dorëzohet për artistët që janë shumë të mirë, dhe për një brez po aq të mirë që po rritet.